një përfaqësi e një grupi biznesesh që operojnë në aksi rrugor Spital Shëna Vlash që po rikonstruktohet së fundmi, kanë dalë sot në një protest për mos vendosjen e një rotonto ose kryqëzimi pranurës, pasi traundarës i rrugës i penalizon këto biznese. Protestuesit u shprehen se në anë të rrugës kanë veprimtari rreth 200 biznese. Përfaqësuesit e bizneseve thonë se nëse nuk merren në konsiderat kërkesat e tyre, ata do të pengojnë punimet që po kryen nga firma kontraktuese. Sipas tyre, kjo është një zonë industriale dhe ndaj duhet që kjo rrugë t'i vinë në ndihmë bizneseve dhe jo t'i falimentojë ato. Ne jemi drejtuar bashkisë me një kërkesë për lënien e segmenteve të kalimit nga njëra anë në kursin tjetër, pasi ne kemi punën në krahun tjetër të rrugës dhe nuk mund të kalojmë në segmentin tjetër. Jemi drejtuar bashkis me një kërkes për të nalën një segment ndash semafor, ndash rotondo për gjithë bizneset që funksionojnë në krahun tjetër të rrugës. Ka dëmtuar biznesin kjo rrugë? Po, pa tjetër. E ka dëmtuar në qofë se kjo rrugë nuk ju lien segment e kalimi sepse distanca e shumë e gjatë edhe nuk mund të kalojmë në krahun tjetër. Përsa bizneset bëhen fjallë? Orrave, kjo zonë është e gjithë me bizneset dhe është Goxha e vështirë do më tëmë për bizneset kjo rrugë, në qofë se nuk i lijet segment kalimi. Sa bizneset janë gjithsej? Po mund të jenë shumë bizneset, do më tëmë, kjo në gjatësin e vetë që mund të jenë mbi 200 bizneset do më tëmë që funksionojnë në krahun tjetër të rrugës. Ne nuk jemi as për çështje politike, as për çështje do më tëmë që s'na përkasin ne. Ne jemi për një drejtë tonën, si që tha edhe shoku jo. Gjithë bizneset janë krahun tjetër, ka kamionat rend, kanë mjetet gjata, ku mund të kthehen në një rrugë të shkurtër. Derisa të shkojë një interesuar për bizneset tona, atë poshtë rotonda, e ka humbur interesin për çfarë është nisur, ka shkuar diku tjetër. Kështu që edhe ne jemi qytetar të zonës, jemi bizneset të zonës i paguajmë, nuk është pa drejtë që ne të përjashtohemi nga kjo punë. Nuk kërkojmë gjithë secili një dalje në derën e biznesit ton. Po minimalisht këtu nuk i prish punë askujt, edhe është në funksion të gjithëve. Njërë se ne u bëmë shumë ko që s'po punën. Fakti par ka qënë pjesë e rrugës që nodhi u prish dhe të rrugullin dhe të lëmë hapsire dhe të bëmë më mirë. Në fakt nuk u bëmë më mirë, u bëmë më keshë. Duke vonë këto trafik ndarës në mes, ne s'po punën të mirë.